Quhet super hëna e tretë dhe finale e këtij vitit, sepse kemi patur 2 super hëna të tjera gjatë këtij viti. Ishte në 7 tetor dhe në 5 nëntor dhe super hëna pra ishte dje natën. Në fakt është akoma dhe tani ndërsa po flasim. Quhet hëna e ftohtë, është më afër 21 dhjetori që quhet solstici dimëror. Flas për astrologjinë vedike. Në rregull, astrologjia vedike, pra jo astrologjia perëndimore me cilën ne jemi mësuar zakonisht. Hëna e plot është në shenjën e demit dhe hëna është e lartësuar në dem. Dhe ndodhet sipas astrologjisë vedike në një nakshatre që quhet Rohini. Thuhet që do të gjykohemi nga universi mbi ushqimet çfarë ham, si thuash. Dhe unë jam instruktore meditimit Lotus Ocean dhe i sugjeroj njerëzve gjithmonë që të hanë ushqime vegetariane. Një nga simbolet e kësaj yjesi është gjithashtu edhe demi, ose lopa, viçi, që simbolizon tokën. Fjala toka në shqip do të thotë tekau. Gaja, pra kau. Simbolikisht toka dhe lopa pra janë një, si thuash, je kundra nënës tokë, në qoftë se sidomos tani që është hëna e plot, të hahet ushqim me mish, sidomos mish biftek apo këto, mishin e viçit ose që preferohet fatkeqësisht. Pra unë nuk duhet ha mish thua ti. Në qoftë se do ta kesh mirë me tokën, të bekohesh nga toka, të japi energji të mirë toka, dhe sidomos apo jo toka quhet si në diturinë vedike si perëndesh, hynesh. Pra energjia femërore hynore. Sidomos në femrat na prek akoma më shumë, në fakt. Është hyjësia e Shqipërisë. Pra kjo hëna e plot, si më thënë, do ndikojë tek neve në Shqipëri. Pra do të ketë ndryshime në Shqipëri ndoshta, sidomos edhe në aspektin politik ose këto gjëra, sepse dielli simbolizon janë të mira këto ndryshimet? Të mira për ca veta, të këqija për ca veta.